Në forcat armatosura të veshura me pelerina, me qisme, me mushamaj të asfalisur mirë, vend nga punojësit e policisë, vend nga administratë e bashkisë, ministra e brendshme ishte parmbrëm në Mbrostar, ku isha dhe vetë aty, erdhi me një eskort të tërë, e veshur dhe e kullandrisur mirë, do me thënë e mbajtur sa për të bërë një farë inspektimi, po njerëzit nuk ka nevojë për show, nuk ka nevojë të shikojnë pushtetarët atje, as deputetës, qofshin ta të opozitës apo të majorancës, nuk ka nevojë të na shikojnë neve atje. Ata ka nevojë për ndihmë konkrete. Ne duhet me patjetër të jemi aty për të sensibilizuar qeverinë, pushtetin qendror, pushtetin lokal, por patjetër duhet ndihma konkrete ndaj tyre. Dje në Daullas është një fermë e tërë dhe unë e kam bërë lajm në rrjetet sociale, ka rreth ja dhe sot rreth 57 krerë lop që janë të rrethuara nga uji i Seman, në mes të ujit dhe janë lopët aty presin që të ngordhin nga uria, nga të pangrënët dhe nga mbytja, se në qoftë se rritet niveli ujit është deri te barku i lopëve, thoshte fermeri që i ka aty brenda, dhe rri dhe i shikon nga bregu i lumit Seman. Është dhe sot që flasim bashk, të vend ta verifikojnë, kjo nuk është një se shumë më ka shkruar në rrjetet sociale shpesh herë. Është e vërtet kjo që thoni atje ku ka lop aty. Janë lopët brenda dhe sot, të vend ta verifikojnë, nëse nuk janë rreth 57 krerë lop të rrethuara nga uji në fshatin Daullas, brenda në lum, të rrethuar nga uji, atëherë u do dalë të kërkojnë ndjesë publike si një gënjeshtar, ose të mbajnë përgjegjësi këta pushtet lokal, pushtet qendror që nuk interesohen në raste të tilla, por kishin vajtë fermerit, a di çfarë i kishin thënë? Do firmosësh tu, i kishin thënë, firmos tu që nuk kemi çfarë u bëjmë atyre lopëve atje dhe ti do t'i mbash aty brenda. Me thënë, pa pikë kuptimi, kishin quar një 2 kujtal koncentrat aty dhe 2 dëngje bar, edhe mundohu t'u çosh me vark, i kishin thënë aty brenda derisa të mbyten lopët. Pra e solla si shembull se shembuj të tillë ka shumë. Mirë, sa ka ndikuar dhe dora e njeriut në e vetë banorëve për të arritur në këtë gjendje zoti Baçi? Zoti Rama tha që janë dhe vetë qytetarë të pakujdesshëm. Zoti Rama, ky zoti Rama hedhe mbeturina vende pa po e drejtë kanalet zonja Çifliku e dëgjova deklaratën e zotit Rama me keqardhje madje. Duke bllokuar kanalet, e dëgjova deklaratën e zotit Rama me keqardhje madje, si shpesh herë dhe kurdoherë që mundohet të fajsoj të tjerët, siç mundohet të fajsoj ndërkombëtarët për politikat që ndjek këtu, por mundohet dhe fajson edhe qytetarët banorë dhe këtyre zonave për problemin e përmbytjeve. Pse u përmbyt Hasturkasi, Brostari, Petova, Kallmi Madh, Kallmi Vogël, Belina, Ferrasi, Qerveni, Frakulla, Kashishti, u përmbytën nga 2 bidon plastik apo disa mbetje urbane që mund të kenë hedhë qytetar të pandërgjeshëm për momentin në rrugë apo në lum apo në një kanal. Jo, nuk është nga ajo. Ato janë gjëra minore, janë të papërfillshme fare absolutisht dhe nuk ndikojnë në një bllokim total të kanaleve vaditse, bllokim total të kanaleve kulluese, bllokim total prishje të argjinaturave, dëmtime të argjinaturave. Argjinaturën Hasturkas, plastikat në lum e çan, jo pra. E çau, ajo abandonim që i kanë bërë prej shumë vitesh dhe nuk e kanë riparuar asnjëherë, por shpesh herë në për argjinatura siç ishte në Brostar, që argjinatura e Brostarit që për pak e kanë ndarë për mbytjen e Brostarit lumi Seman parmbrëm, argjinatura është ulur rreth 1 metër nga pesha e mjeteve të rënda që kalojnë mbi argjinaturë dhe mjetet e rënda janë të oligarkëve, janë të firmave të lidhura me pushtetin, nuk janë të banorëve të Mbrostarit. Pra e sjell si shembull të që është dora e njeriut, është dora e kësaj qeverie që prej më shumë se 10 vitesh nuk ka vënë dorë në të gjitha argjinaturat, në kanalet vaditse, në kanalet kulluese dhe në të gjithë infrastrukturën mbrojtëse për tokat, për stallat, për shtëpitë e banimit dhe të gjitha çfarë janë rreth rrotullit që përmbyten. Pra është një papërgjegjshmëri totale e kësaj qeverie që çon në përmbytje të njëpasnjëshme. Dhe lind pyetja. Është për herë të parë përmbytja që ndodhi si vjet? Ne kemi çdo vit, në këto 10 vjet kemi të njëjtën situatë. Përmbytje në të njëjtat zona, me të njëjtën mënyrë, në të njëjtat kushte. Atëherë çfarë bën kjo qeveri? Pse nuk merr masa? Çfarë bëri Belinda Balluku, zëvendës kryeministrja në detyrë
e mare pandeu nga spaku, zbriti në qarkun e Fierit, zbriti në vendin e krimit, dhe po merret me emergjensat, po del në shi me një çadër, jam mande ministri i mbrojtjes më duket një çadër, se nuk e mbante dot as vet, zbriti në Fier dhe po interesohet dhe do jemi afër banorëve, thoshte. Çfarë bëri 8 muaj para zgjedhjeve të 11 majit, kur zbriti në Fier me gjithë taborin e vet, shpurën e vet hajdutëve në Fier, u mor me shantazhe, u mor me blerje votash, u mor me presione, u mor me banditllëqe nga më të ndryshmet, dhe nuk u mor me pastrimin e kanaleve vaditse, kanaleve kulluese, me bërjen e argjinaturave, me marrjen e masave për mos të mbytur dhe mos të mbushur me ujë, puset e ujë të pishëm në Kafara dhe në Kashisht, që Fieri të ngilej 3 ditë pa ujë si rezultati i mbytjes së puseve.